Investimi o ka 200-300 euro. Nuk është bash lehtë me dalti me investu këtu në midis orëve, edhe mi thonë dikujna, unë du me bëj një restorant. Po kum fillu, ka dalë e më gjitha. Unë kum fillu me sfida, e ku marru lokalin, ndërku u duf me hinë për kredina, po pas sfida nuk ka kusha. Me babën nga diskutu mas shumë të këtë punë, qka në rast se nuk hes puna. Nuk hes puna babë, nuk hes, nuk është fundi botë. Nuk hes puna, ky objekt kthehet bëha diçka tjetër. Po mos t'i shanisën në atë ku, sot nuk ishëm çdo ku jemi. Pse Nora? Emri më adekuat është Nora. Shihet ponja. Lokale ka shumë në Kosovë. Këtë vend jena mundu me punu në mënyrën më thjeshtë mundshme. Me shtisa në moderne midis orave nuk është të interesant. Është të punu në si shihet me gur, me tull, me dron. Kemë nevojë sot me pas pak më ndryshe. Kemë ushqime tradicionale, kena flinj, pite, kërlan, pul të fshatit, gjitha misha, gjitha llojet e ushqimit. Përshëndetje miqtë e mi dashur, sot kena ardhur Nora, saktësisht tonë Gjergjovek vogël të komunës së Klinës, me vizitu një restorant i cili prej një vendi ku ka qenë krejt orë, sot është bërë një atrakcion turistik që vizitohet prej shqiptarëve anën mban Kosovës. Kena me folë për sukseset edhe nështë gjitha ato sfidat më të mëdha që një biznes i ka. Kena me diskutu me Kushtrim Eleza, i cili është pronari, edhe hajdeni me mu të shkojmë të atakojmë Kushtrimin. Përshëndetje. Si je? Mirë ti? Si po kalon? Mirë, smash. Faleminderit që na i qele dyrët e restorantit tënë me diskutu pak ma shumë për fillimet edhe për gjithë shka që ka të bëj, do me thonë, me restorantin edhe me punën tonë që e ke bo dhe që e bënë si bëjk. Faleminderit për juve, se keni gjithë ku me ardhë, jeni të mirë se ardhën. Kushtrim, qësh je fillimisht? Mirë. Qësh po kalon? Mirë, smash. Me shëndet? Mirë, Qësh po mirë. jetë? Mirë, qështu, të punu. Është kjo për restoranteve më të veçanta që i kam po dhe që i kam vizitu në herë. Tu fillu prej emri, pse Nora? Emri më adekuat është Nora. Shihet ponja. Edhe me u përshtot me ambientin. Po. Apo më të regën so zërë ke me njës diçka? Çdo fillim është i zësh. Veç du të me pas motivin në vetë vete, kur të besojsh në vetë vetën, gjithë shka arritet. Është bajagiu ka në sfid, po gjitha jenë kalu. Unë du me diskutu për shkak se na kena folë edhe para intervistës, ti e mirë ma herët, do me thonë ke qenë edhe fermer. Po. Edhe jende, po ke pas një firmë të lopëve. E kem pas firmën e lopëve, kem pas 32 copa. Puna ka shku shumë mirë. Pej pandemisë kënejna u konë çmimet jenë shumë të mira. Erdhë momenti si u duft paka shumë më tërhek prej asaj puna se problemet e punëturët. Punëtur është zarëset me punëtur, nuk po bëha sharat me ta, edhe lepte qumë që të duft shumicën me hek. Do të me i majt do kingja, do edha, do bika, për mesh për restorans. Une kam vizitu shumë fermer edhe nështë ta këtë pjesën edhe shumë shotra, pa diskutim kom pas shumë biseda dhe këtë pjesën e punëtorëve, pse nuk po dojnë me u mirë me bujqësi edhe drejtori? Pse ka orë kjo ditë? Unë e di që ti e rritë edhe ke punu edhe vazhdojnë me punu në stop edhe e dënë shumë pjesën e bujqësisë. Një pjesë njerëzve na shtapinin pak vetëm si pak në nëqmun pse po merresh me bujqësi, po sot për sot nuk ka sa më mirë se merr me bujqësi. Përfitimi është shumë i mirë, jenë punë tonën, je zotni, kërkush presja nuk të banë. Sot punojsh më shumë, punon për vetë vetën, ju për dikën tjetër. Tash nuk mujmë ndryshu kërkonin, na? Jo, pa çdo kush e ka atë menimin e vet dhe qëllimin e vet, po një kisha bën apel gjithëve me punu. Do të me punu. Edhe nështë se cili që jeton fshat mundet me majt një lop, dy lop edhe me pak të në shpenzimet e veta me i. Shpenzimet e veta po i hek pa problem, po kur të fillojsh këtë lami nuk ban monal me një, me dy. Do të me pas 10 copa e përpjet. Sa ma shumë,
rezultatin e kishim më të mirë. Përfitimet e kishim më të mëdha. Sot do më thonë është bo 2500-3000 euro një lupë dhe pa diskutim që është një çmim shumë i madh dhe shumë i mirë për më merr me këtë lami. Po prapë kim na pak menën nalt, nashta edhe çush e tha edhe ti, e konsiderojmë si nënçmuese, ndërkohë që në krejt botën njerëzit e dojnë. Edhe ti nashta e ke pos rosin edhe me utu edhe pse jo dhe me pos nashta njerëz të huj këtu në restorant edhe ke pos sa interesant ju duket lopa, delja, kingji, se e dojnë këtë pjesë, e dojnë aty. Shembull tash kur vin njerëz që kanë në perëndim, kena pos njerëz shumë ndryshëm, turistë ndryshëm, kur ardh e ka pa një kënd këtu, e ka pa një pul, e ka pa një gus. Ai e ka një veten shumë mirë. Një pjesë e jona kur i shohum nashta. Wow! Ikum pak presin, hajde lëvizëm nëna. Edhe po du këtu i pasi edhe disa kingja dhe dela, apo? Po. Këtu i mon ma shumë përmesh, a? Po, këtu shumicën e këtyne e kena përmesh, i kultivojmë për puna lokalit këtu. Edhe kem një produkt sa dalë me blejna dikun, edhe marrëm edhe nuk dim nashta se çka po marrëm, kështu i rritëm vetë. Edhe i mojna për lokal. Po më vjen shumë mirë dhe po duken shumë bukur, po tash unë po besoj vikendet këtu janë full edhe kur i shohin fëmija, ç'është është reagimi tyre kur i shohin? Fëmija, shumica tash kanë nevojë për fëmijëve. Si shumica janë të rrinë në qytet, një pjesë që janë të rrinë në përfshatra nuk kanë më kërkush të merr me këtë punë, edhe për ta shumë më mirë se i del lunë në ta knoqet. Edhe i duket interesant pa diskutim. E deshta me të pyet se e thash edhe më herët ti merresh me punë tjera të bujqësisë. Me çfarë merresh tash? Tash të shumicën i kem 3 hektar pemë. Çka keni të mbjellën aty? Këtu ka 1000 trupa kumull, 1000 janë ftu, 1500 janë ndarë. I punojmë jashtë këtyne edhe afër 50 hektar kem me gruar shumicën, misër edhe luledielli, jam që 3 vite. Do të po merresh edhe me këtë lami. Deshta me të pyet për pemë, tonë e di që me pemë është pak probleme u merr, për shkak se një breshër, një brym, një shi i madh ose një bor i dëmton këto. A keni pas probleme? Po, këto probleme i kem, këto janë vitin e 5 vjet. Që 4 vite s'kena pas rendiment absolut kurrë. Vitin e kalon ne ka dëmtu borë. Vite pak më herët u konë brymë. Si vjet don zoti është mirë situata, nuk prishet koha, edhe pak problem puna kohës, se nuk i mundësi që shmi mbrojt. Deshta me të pyet për këtë pjesën se bashkë më intereson çysh ngushëllohen kur nuk bën pema. Do me thonë 3 hektar pemës me të bën hiç. A zhgënjeni? Çysh ka raste se zhgënjesh. Ki raste. Po fundit qa vjen për i zotit mirë se vjen. Me që të pare nuk mundesh, nuk kem fuqina më shty me fuqinë e zotit. Do më të epizotit prap lëndim është e krejt se adin për shka. Ti mi punu që ta 3 hektar, mi punu një vet, e ka kostën bajagi. Sa për shkakun keni shpenzuar? Shpenzimet në varet prej vitit, ka ndonjë vit se janë shpenzimet që të kushtueshme, se ka smundje të ndryshme. Kur ka smundje të ndryshme, në varet e koha, atëherë janë kostet janë pak më të mëdha. Po na do të më punu, na do të më japon gatin, edhe fundi rezultati nuk i dihet kur. Është begi, është sfidë, nuk është punë e lehtë, por nuk ban më zhgëny, nuk ka si vjet. Tash ti do të milon, jo, nuk aja gabim. Do të me punu, çdo herë do të me bë, edhe në fund vjen rezultati. E deshta me të pyet për grunë dhe për lulediell. Çysh funksionon gruni, na e shitni apo? Shumicën e shesëm. Okej. Shumicën e shesëm në sasi të vogël, gruar, misër, luledielli ndalëm për vete, bëjmë një lloj koncentrati për kafshë që kena. E bëjna për mi ushqy ato. Jo, shumica shqitet. A ka shpenzime të mëdha me indjen në 50 hektar grun, lulediell dhe misër? Sa shpenzoni? Kosto
Tash kem ka pak të lashe, po ka ndërkohë edhe me grur. Janë të u shfaqë të smundja, është një lloj myku. Ato është qatë moment si shfaqet smundja, ato e ki plus një shpenzim minimum 3-14 deri në 50 euro për 1 hektar. Kostot janë të mëdha, po tash fol Ministrisë së Bujqësisë, e kem situatën pak më mirë. Si vjet nuk dihet halet definitive. Ka dyshime ka pak se dojmë i bën do lëvizje, inshallah nuk ndodh ajo. Zgjedhje të reja ato nuk ka lidhje, po do të më kanë ministria nuk ka lidhje, po kriteret do të më kanë. Na në rast se dojna me punu bujqësinë në Kosovë, shteti të më kujdes pak më shumë për neve. Dash se me pas rezultat. Këto janë 200 hektarë tokë. 99.9% janë këtë punume. Në rast se nalën subvencionet, ka ndryshimet e subvencionet, unë dyshoj se njerëz nuk kanë punu ma që kanë punu tokën dhe isat. Krejt janë punume, krejt. Nështë ashtë që qeveria po i ndihmon. Po ashtë, adin për shka, shamull vitin e kalun këna pas bëjegi sfida, e këna pas shamull 18 cent kilë grun. Sa po është kosto e naftit, që ka ndodhur si vjet. Po për shembull, unë bashkë po du me ditë sa keni investu në shta për me që masani me ja po rezultate. Po te një hektar tokë ti mi punu, i ki minimumi, i ki 500 euro i ki shpenzime. Minimumi është ai. Është laborimi, është përgatitja, fora, plehi, në vjesht, këto janë kosto. Edhe tani koha e plot gjona tjera. Fatin dur tun. Domethënë 500.000 euro janë kosto. Dikon 20-30.000 euro janë se i ki investime. Se ki po ja vlen, për shembull prej 20.000 euro, nështë do 2-3 fish me fitu, po 2-3 fish, ja, 2-3 fish është shumë. 2-3 fish është shumë. A ja vlen, pro? Ja vlen, nuk kanë si nuk ja vlen. Se kështu ti tokat shumicën në Kosovë janë të punueshme. Mos me kanë si ja vlen, këto ishin me të pa punu këtë. Janë të punueshme pa po punuj. Po, një pjesë mirë. Do thonë këto kaklina nuk më karon ashta shumë edhe i shoh që po merren pak me bujqësi, po janë disa komuna tjera që ndoshta kanë la dhe kanë hequr dorë. Për ka orë kjo ditë se njerëz nështë një pjesë ka pak janë të u largu për kësaj pune, po pritojnë me punu, nuk po dojnë me punu bujqësinë, po unë po të flasë për shumicën e territorit tonë, po të flasë për qëtë vend këtu ku jena. Tu të thash, këtu është 99% është këtë i punueshme. Mirë, po, do më tha dhe po më vjen mirë që po e dëgjoj këto, po na ashtë edhe që po e lëshujnë vendin për një jetë më të mirë. S'kanë ku me shku. Ma mirë se shtu s'kanë ku me zjetë. Po thua? Jo. Qaj si do në punu, letë punan vend vetë. Ashtë ma mirë në punu në vend vetën. Ashtë punë vetë, cenët veta, në brami ashtë e familja vetë. Shkonë për endim punan. S'ki ku për familje, s'ki ku për... Rezultati nuk ashtë i mirë. Fond. Larg familjes, larg gjitha. Edhe herë ondra, nështë edhe pa pas restaurantin, me dalë edhe me shkull mërgjim të njëtë. Jo. Asnjëherë nuk e. Jo, ato nuk se ku menu fort. Na është ka pas momente, masi kum fillu këtu, momentet liga janë kanë ato, se kum thonë është një ditë me ikë vitu. Po shihet tash do me thonë jena në ambientet e restorantit tënd, edhe po shihet një ambient familjar, jeni kujdes për çdo detaj, të fillu ndoshta prej emrit, edhe ushqimet, specialitetet, çka keni specialitet ju? Që ndoshta kur vjen dikush e lyp çat ushqim ose çat. Ushqimet janë shumica ushqime çka ka në për gjithë restorantet. Po. Këtu kem ushqime tradicionale, kena flinj, pite, kërlan, pul të fshatit, gjitha llojet e ushqimit. Po nështë pak ma specialitet, unë tregove që flijat nona i ka përgatit, apo? A i përgatit ende sot? Po. Okej, do me thonë jeni biznes familjar që i ke punësu këtë familjar të këtu. Gjithë punojna. Fillu prej prindve. Prind,
Baba më ndihmon shumicën e punëve në bujqësi. Nona më ndihmon flinja, pitë, është gruaja, fëmija, gjithë jem të punu në këtë vend. Po më pëlqen shumë që nashta nuk i nevojë me punësu nashta edhe njerëz tjerë, e ke punësu krejt familjen edhe nonën. Pika parë kon familja, tani janë edhe tjerë jashtë familjes, sa pet nuk mujna mja dalë me familjes, mujna mja dalë. Se do me thonë tash vjen në sezona, do një me marrë edhe punëtor tjerë. Po, kem punëtor tjerë, në sezon dverës, kuptu, do të më rrit numrin e punëtorëve, tash këtë vet inshallah do në zoti, pemt janë shumë rendimenti mirë, do të punëtor edhe sezonal tani për pemt. A e keni probleme gjithë punëtorës? A ka njerëz të interesuar? Ka njerëz interesuar, nuk është bash lehtë. Nuk është bash lehtë edhe me zjetë punëtor, se punëtor për emën është kallaj me thonë punëtor, po du me punu. Me punu. Po mirë është, mua në ku nuk bën. Po çfarë ndjesie do me thonë se ka shumë biznese që i punësojnë familjarët e vetë, edhe pa diskutim që është diçka një diçka shumë e mirë, po a kanë besu në ty njerëzit e ty? Që në të këtu ku jem tash, do me thonë ka qenë krejt orë, edhe nuk ka pas as rrymë, as nuk ka pas ujë, dhe fillimet kanë qenë shumë të vështira, sikur çdo biznes që fillon me do burgje, me do kredia, me do sana. Çish kanë qenë fillimet e tua? Fillimet kanë qenë të vështira, për kraja kryesore u konë familje. I kom pas krah, se unë du mi bën që të punë. Sfidat janë konë shumë të mëdha, po kum besu se kum ja dal, edhe në fundit ja dolëm deri këtu ku jena. Këtu do më thonë ambienti i brendshëm. Po. Jeni kujdes me qanë pak ma familje? Restorante dhe çdo detaj. Lokalet ka shumë në Kosovë. Këtë vend jena mundu me punu në mënyrën ma thjesht mundshme. Me shtisane moderne midis orave nuk është të interesant. Është të punu në si shihet me gur, me tull, me dron, krejt sana janë natyrale. Shumë unik do me thonë, po të problem nështë me i gjithë sanet e dura, a ka qenë idea jote me qenë edhe ambientit? Po. Se po shie do me thonë edhe dritat janë kujdes, me qenë sa ma shumë e drume. Drum është një lloj drone, po. Unë tash më herët se sanat moderne janë një farë mënyrë dhe jena ngi me sanat moderne, kemë nevojë sot me pas pak më ndryshe. Situatën janë drum i thjesht me do detaje shumë të vogla, po në fundi del shumë bukur. E kujt ka qenë ideja? A ka qenë e jotja, po nështë dikush tjetër? Ja, ideja krejt ka qenë e imja këtu në këtë rast. Hajde vazhdojna në pjesë të tjera, edhe të terrasa atje lartë që e keni nështë një pomje spektakolare. Këtu në Gjurgjevek. Po pse në Gjurgjevek? Në Gjurgjevek të vogël, do më thonë, se cilit ashtë njerëzit pak edhe kanë dëshirë me dalë, me synu qytetet pak ma të mdoja, kështu ti pse vendosin Gjurgjevek? Është vendit, po du me fjallët e tua me... Ashtë vendi jam, edhe ma mirë me investu në vend temin se me investu në vend huj. Edhe këna ngritit fshoti junë. Apo më regojnë sa kilometra është prej Klinës? 3 kilometra është, prej Klinës është 3 kilometra fshoti junë largë. Apo 3 kilometra, do më thonë është largë prej Klinës edhe njerëzit nuk e kanë as problem, as punën e transportit, as kur gjo. Rruga sot ke edhe asfaltume. Po ti më tregove mu që sfidat më të mëdha kanë qenë kam ja nis, qysh m'ja nis. Se këtu nuk keni pas as ujë, nuk keni pas as rrymë, thaj që një vit ke punu me agregat, apo? Po. Apo më tregon për ato ditë? Janë konë ditë shumë vështira. Ish fillimi, kishëm bajag i stres. Për punë, kishëm sfidat ndryshme, ujtë nuk ish, agregati atje, ato ishin kej shpenzime, ekstreme. Po, sa më shumë sfidohesh, aq më i fuqishëm bëhesh. Aq më i fuqishëm edhe këtë ato sfida ju kanë jopë një mësim shumë të mirë, nështë që më vazhdu edhe me qanë këtu kërëmi sot. Sot keni klienta prej se cilës ona, po? Po. Ka janë klientat ma të mdhaj, nështë që vinë prej cilit vend?
Ka kliente prej krejt Kosovës. Nuk muj me cek një territor. Po që është mas interesante, ka pas përëndimit shumë të hujt, një rast më imi veçu. Shumica që ka janë ardhë me dikan të Kosovës. Një rast janë ardhë 2 persona prej Barcelona, pa kërkonin hiç. Unë nuk kom pas kontakt me taku me ta persona, s'mi pyet qysh si tek, po 90% ata kanë pa dikun, kanë pa në rrjete sociale apo dikun, edhe kanë ardhur çajo kon diçka më e veçanta si kena pas ata persona. Qa hëngren ata, qa përësite? Ata fli, pite, çdo gjona. Qysh ke nështë alargimi, se nështë ati s'ke qenë në ato momente Jo. në restorant, po kur të regu në punëtorët ose familjarët, a i pëlqej ushqimi, qysh ke në reviju? Po shumica njerëzve tashtin jo me livdu veten, po dalin të kënaqur. Dalin të kënaqur. Pa diskutim se e bëni me shumë dashni edhe me ushqime tradicionale asnjëherë nuk ga bën. E që është nona jote, sa vjeçare është nona jote? Nona jem është 65 vjeçare. Okej. Do me thonë e fort, halo edhe Po. për me punu, pe thëmë. Po. Pa i puna është puna të morën gjallë puna. Sa ma shumë e punu punë të rona, po sa ma shumë punën ti shnetën e ki shumë më të mirë. Pa diskutim edhe nështë sidomos të rritet ymri, pe thëmë kështu për shkak se edhe natyra e mirë edhe gjelbrim edhe gjitha këtu. Unë du me unol pak te fillimet pra. Apo më tregon apote pare me janis, apo qysh shikujten ato ditë e para? Porën me janis një biznisi nuk mujna mi bon kur kërkush mi bon tub. Edhe nuk ashtë me priti, hajtë du me investu shambull 1.000, 2.000, 5.000, 10.000 euro në diçka, edhe të i pres t'i baj pare tub. Ato nuk bon ato. Unë kom fillu me bajagi me sfida, e kom marru lokalin, e kom përfundu punën e vrasht, ndërku u duf me hine për kredina, me hine për obligime të shok të dashamirët, edhe falenderit të tyne mu kanë gjinë momentet ma kritike tjetës tem. Jam falenderues dhe tyne këtë jetën, ma kanë jep një përkrahje, në atë kohë u konë shumë e madhe. Po pas sfida nuk ka kusha. Pa reziku do me thonë pak s'ka fuqa. S'munësh, unë me pas bo plan, du me maru që të restorant, du me maru. Kur se kësha maru, po kum fillu, ka dal-dali e në bon gjitha. Nuk është... Njëri sa ma shumë e menën, e stërmendën, e nashta stresut, ka kam i more, a kam ja doll, se normal, sidomos kur është puna për shumat mdoja, njëri stresut, po tja i ke menu, do me thonë që ato anë, qysh ka i momenti kur i the familjes, unë e po du me hop një restaurant në Nora. Tu ka është e juja këtu. Po. Tu tema kena diskutu shumë shpesh. Një aspekt baba më ka kundështu ka pak, a i ka pas plëtsisht drejt se u shtut, të regove më herët, kena pas bajagi sfida, s'kena pas rrim, s'kena pas uj, s'kena pas rrugë, s'kena pas kur gjë. Po mos t'i shanis, veç are u konë këtu, që të pemin konë të mjelta, po mos t'i shanis unë në atë ku, sot nuk ishëm që të kujeme. U duhet me fillu me sfida, edhe nuk bon tanat për një dit, as për një nat. Do të me hapa, po me hapa të sigurt, me shku njëri, edhe gjithë shkafin janë bajage, janë sfida këtu. Nuk është bash let me dalë me investu këtu në midisarë, edhe mi thonë dikujna, unë du me bon një restorant. Do mos me një fshat në shtat vogël që nuk ka biznes të madh, Gjurgjevik një vogël, nuk ka naj biznesi, vetëm i biznes të është restorant të juj. Jenë konë momente ku që të fështira. Edhe, po ka pas, bashkë me babën nga diskutu mas shumë të këtë punë, qka në rast se nuk hes puna. Nuk hes puna, babë, nuk është fundi botës. Nuk hes puna,
ky objekt kthehet bëhet diçka tjetër. Bëhet një shtëpi ose bëhet një diçka tjetër, edhe nuk është fund i botës. Jem të investu në të këtu, si jem të investu në të kërkuar. Po. Tani edhe prindi ka kuptu, pak se Do me thotë ti përgjën më të madhe po të me bindë babën. Po. Se si çdo vende do në më të mirën për fëmijën e vet, ata gjeneratat më të më shume. E menojnë pak dështimin, e menojnë pak nështë çka nëse jo, çka nëse kështu. Po prap e binde babën edhe e po baba që e ki seriozisht. Po e ka edhe ai Ai e ka ditë, e ka pos një besim ty, po nashta jo, qashtu që heni djali jam, apë edhe u kon investimi u kon i kushtush. Investimi, a që të u tutaj. Nuk ka pas faj, u tut plus tjetërën. Nuk ka pas, s'kena pas pare, kena pas, u duh me ine për kredina, me ine për obligime në për njerës. Plus tjetërën të jethe pare, të kish pas edhe një restorant 2, këtu ma heret, u kon një farë mundësie, pak ma e letë, se njohi njerës pak ma shumë këtë ven, edhe din ku ekziston ky ven, këtu jena konë najna, konë të porë që këna qilë këtë farë punë, këna fillu me këtë farë punë. Po për që ata më një përshtypje, jo shqyqyri të tash të është mirë dhe jep një motiv edhe njerëzve tjerë në është ati fshati, po prapë është rrezikim shumë i madh, që shefe edhe ti nuk është pare në është ta e vogël, po sot kushtoj ti investimi, sot ka qenë. Qëre, nuk mujna me ditë do me thonë sakt, po prafërsisht. Investimet 200-300 euro. 200-300 euro, që që thashtë të më herët, është një shambull shumë i mirë suksesi në ora. Jo e këni pas të veç këtë orë. As uj, as rrym, as asfalt, as kur gjohë dhe prapë ja dole. Këto investime në fillim, se këto na jena ofër 2 vite, sa në shëshuar i bojmë 2 vite se këmë fillu. Do më thonë për 2 vite. Po, tani na mas këna fillu në herë, po vitin e parë, tani vitin e dytë na këna fillu të investu apet gjona tjera. Se u lypshin sanët, edhe në një farë mënyrë ishe detyrun, edhe sot për sot është jeta, u po jeta bëjag i shtrejt. Shumë e shtrejt. Çdo sen që të prekësh është çmimet janë ekstrem. Edhe ta shumë shpejt shkon vlera investimit shumë e madhe. E prek nështë edhe 500.000 euro, shenë ose ma shumë. Po prapë fakti që punoni edhe e ke pas mbështetjen e pa kushzumet familjes, bashkëshortës tonë, të fëmijëve tu. Ti fëmijën i ki shumë trija, po. Sa vjeçari ki fëmijën që punon? Qika është 18 vjeçar, 18 vjeçar, djali është 14 vjeçar. Edhe e bojnë punën me pasion, këtu do me thonë të nimojnë njën biznesin e vetë, po prapë nështë këta rinia sot me është problem, se nuk po dojnë fort me punu. Po nuk po dojnë me punu, është shumë e vërtet, po unë këta kur këna fillu në këtu, këta jenë konë shumë të vëgjel, edhe ai se ka kuptu, as djali, as qika se kanë kuptu, se shka janë ka du me banë. Po tani ndërkohë kur këna fillu, unë ju mënu m'ja u spjegu, se qysh me punu në vend juvin, me punu në shpet juvin, me punu në punë juvin. Është shumë sen ma i mirë se me dalë në punu në dikun tjetër tash, na nuk me pas fatin tonë në punu në për punat tona. Po na do të mi bërë gatin për me kriju diçka, nuk kriju diçka e mirë mrena dite ose mrena natë. Duhet sfida kuzat më dhaja. Duhet nështë atë dështime, duhet murdzue, duhet muque dhe prapë me nejtë në kom të Vis mu dërzu s'ban. Mu dërzu nuk ban. Qatë moment që dërzu është atër përfundoj gjithë shka. A ka pos nëj moment ku shtrim ku qëre, kjo është ëndra jote, do me thonë që e ke realizu edhe je të vazhdu, janë veç 2 vite, po unë e kom besim që keni me vazhdu alo, nështë me shtu edhe numrin e punës dhe gjitha këtu, për shkak se e dojnë ti pasion, po a ka pos naj dit kur je lodh? Je lodh edhe ke thonë nuk e di ta alo këtë farë punë ose ta... Ka pas dit. Jeta shoqërsia është bardh edhe zi, edhe nuk është gjithë njëjtë. Se nuk mund është korase që lodhësh gënjihesh është. Më tregova vitin e kaluar, në shembull unë jam zgënjy në moment, unë kur e kam pa temperaturën tonë me nuk jam i sigurt me 8 prill, temperatura -10 gradë ku në mëngjes. -10 gradë, 3500 trupa pemë
këtë dështim. Nuk mundesh me thonë se kom një vetën në mirë. Jo, pa diskutim se ti a lën dorë Zotit, po prapë është Sfida kena, çdo punë ka sfidën e vet. cilat janë sfidat më të mëdha nështë në biznes, të thonë kështu se Pa e sfida ka të ndryshme. shqiptarët përballen për shembull. Sfida ka të ndryshme, pa sfida nuk ka biznes. Edhe njerëz që kanë biznese ekstrem të mëdha, edhe ata kanë sfida. Pa diskutim se Edhe na kemi sfida, po veç modërzu nuk bën. Modërzu nuk bën. Përsi vjen një ditë ki një fatkeqësi natyrore apo një diçka, ti s'ban me thonë mo përfundoj gjithçka. Apet në të jeta vazhdon, apet me nxezët më qu. do të më qu edhe me vazhdu ditën. Kushtrim, që mboni përshtypje ke edhe bashkëshortja jote që më tregoj domethënë për vojzën tënde që sot është 18 vjeçare dhe kur e keni hap restorantin ka qenë 16 vjeçare. Më tregoj që ajo që i ke herët, shkojke në shkollë, para se me shku në shkollë vike domethënë këtu ju ndihmoj ke juve, edhe pasi u kthy prej shkollës prap ju ka ndihmu juve domethënë. Ajo si fëmijë pas ka pas këtë parimin me i ndihmu familjes. Po ti që shnihesh dhe kur e shen ashta që edhe fëmija po ta din që baba i tyne ka rreziku edhe ka hop këtë biznes. Unë nina shumë mirë. Nina shumë mirë. Ti pa ta nuk ishe mujt me... S'kisha mujt me arë që të kuja. S'kisha mujt se në startin ti me 100.000 obligime. Edhe me fillu me një shumicë punëtur, është kogja sfidë, se fundi mujt vjen shumë shpejt. Për mi jep rrogat, për mu pagu obligime, mu pagu senet. Po, familjen u kon shtylla kryesore, si më kanë ndihmu mu, edhe për më orën që gjithë shtu këja. Gjithë. Do me thonë, ti që shë thashtë edhe ma herët ti një shembull se qysh prej kur gjaje bëhet diçka e madhe. Ti që shë tham edhe ma herët nuk e pas. Edhe ke pas se ke punu, për në atë aspektin është ta prap kë rrezikim ka që i madh ti e bazu edhe në forcat e tua pak, se ti ke punu non-stop. Na kem punu, tregova në Amerikë, këna pas një ku firmën e lëpëve, ato kon burimi kryesor. Jeni mirë me bujqësi, me blejtori. Tani kem fillu të punu baja, tokën e këna punu, po jo sasi kaq të madhe. Tani fillum me rrit deklarazhen e tokës, edhe ato kon një farloj sigurie e kum pasën. Unë po investoj kënena, po në sigurinë e kam ditërka. E kum pas shembull të firma lëpëve, e kum pas të tokët, të grurit, të misët, të gjitha këtu. Po e ke di që edhe nëse stes Ksec këtu puna mirë, unë e kam mbulesën e tërka. Që ajo kon sani kryesor, se mos ti kisha pas unë firmën edhe tokën se kum punu, unë nashta nuk kisha guxuft me hi kënena. Kisha guxuft se s'kum pas sigurinë vetë. Kallaja është me hi, e mos me dal. Ti njëri shumë i njohur që tha edhe më ka ndihmu edhe miqësia, shokët edhe krejt këtu, se pa ta nuk ishe mujt, domethënë pa diskutim. Po kujt i falenderohesh sot për sukseset e tua, mas shumë ti? Mas shumë ti, do të më falenderoj Zotit. Se e kem shnetën, janë familja, se u kanë shtylla kryesore. Tani janë mistë shok, dashamirë, që më kanë gjenë në mënyrat më të ndryshme të mundshme. Pa marrë parasysh, u kanë 1 euro, a i më kanë 10.000 euro, ajo kanë ndihmë shumë e madhe. A u kanë veç një fjallë e mirë në ashta, Ka pas edhe si njëri se orë me fjallë më ka motivu. Orë, na qëtu këna punu me vlla... me bërë? 2 vjetë këna punu këtu në lokal. Se lokalin qa u shik ke pa heret në lokal, këtë është të punu në vete këna punu. Unë vllavi jam edhe një djali dajs. Na 3 vete këna punu. Punëtor tjerë. Punëtorët e kanë punu vetëm ndërtimin e vrasht, shka u konë punë mrena, shka janë punu, këtë i këna punuve. Shpenzime me pagu mjeshtër. Hajde, ja nisëm ka dal-dale. Sot një guri, nesër një guri, mas nesër 2 guri, edhe fundit erdhë u përfundu gjithçka.
Kjo qëndron, domethënë pika mushët Pusi. Dhe nështë ke pjesa që gur mbi gur bot kalo dhe... Qërë pa punu pak një ditë, pak dyje, pak tri, nuk ka. Në tash na kem me keqardhin, s'ke mundësi. S'ke mundësi, se çdo njeri, si do me fillu një biznes me pas mundësi. I kishe ndihmu, ja kishe ngjitur dorën. Po, kuptohet, po janë sfida. Se tash edhe më herët duket. Sa më shumë sfiduar, që më i fuqishëm je. Edhe ki që atë sfida boj një puzzle shumë të mirë në shtatë të një histori e suksesi. Se krej që ato, dhe më thonë, prej që aty në sfidave ma të mdoja njeri më thënë mas shumë. Bravo. Pa, diçka s'ka se përjetu vetë. Mundet me më full mu dikush për një sfidë, po ato që se kom përjetu vetë, ajo nuk e di, nështë nuk e di rëndësinë e saj farë punë. Që është edhe me dhe më herët këtu po shien edhe 3 hektar tokë, 3 hektar pemë do me thonë, ti e thash shumë mirë që 4 vjetë s'kan bo këtu, apo? Jo. Për shkak të motit, për kushteve të atmosferike, nuk kanë bo. Po pra pej këtyne ke mësu që me pranu edhe me jalon dorë të zotit, se të ke fundit sene që as i kem dorë, nuk kem nevoj më S'mujmë, nuk kem na. S'mujmë me ndryshu, absolut për gjë. Shamull tash... Edhe nuk do të më shkemi. Tash këtu janë, për momentin janë mirë, besaj se për qëtë vetë jenë kalu sfidat. Jenë kalu sfidat, dohet ka pas vite si ju më shgënyu, ka pas vite si nështë aku menu kajt me hi me i shkatëru këtu, se 4 vjetë investojnë, në fund rezultati zero, është shtirë, po një shok për më thotë i ditë, ka dole, tha më sugot, një vetë i mirë, i mbuljan ato 4 vjetë anejna. Edhe që vjetë është, besojmë se është këme konë mirë. Mirë edhe, besoj që thashtë dhe më herët, njëri të besu të vetja dhe të besu në shtanë zët, gjithë shka e realizë në varin. Pa besu, nuk bëhet kërqë. Këtë përshirë dhe më tha dhe pomja, shumë e bukur prej terasës, edhe a e keni problem në shta me a gjithë venin njerëzve kur të vinë këtu. Se one e di që keni shumë klienta prej kamusit. Në shta qysh... Ose a funksiononi me rezervime apo qysh? Ka, edhe me rezervime, po nuk po muj, me rezervime është pak problem se një farë mënyre po i obligon njerëz. Po i obligon. Në sezon verës, pa rezervime këtu. Është ka raste, më vjen keq, se ka njerëz se nuk kanë ku më ullë, ose do të me prejtë, ose do të me këthy. Më rapa. E qysh nini jo në ato... Se nuk e nina vetën mirë, së më shminiti vetën mirë, u që një njeri ardhë prej një qyteti, pa marrë parasysh, u ardhë këtu, edhe s'ka vend. Nuk është bashkë ndjenje e mirë. Po, ka daldale, shkojmë të e rritë ambientin. Po, hajde vazhdojnë edhe në pjesë të tjera. Kushtrim ke shumë dire dhe knaci me diskutu për ty edhe për këtë sfida që i ke pas në shta në biznes edhe një jetë, po sot jeton ndën tonë dhe në vendin tonë të lindjes edhe ku jeton, në tokën tonë, në diçka që nështë ka qene pa me ndushme që realizohet në herë një restaurant midis orave, pa përkroje, me shumë sfida, sot jeton ndën tonë. Apo ma jep edhe një mesazh këtë fundit për ata që nështë as besojnë mjaftuar në ëndrat e veta dhe në qëllimet e veta. Mesazhi është vetëm me punu. Nuk banë më dorëzu. Si të punajsh, nuk ka me punu një ditë edhe të nesrit më qu, ose i pasu, nëse më qu me një ëndër me përfundu. Aja punë nuk i vjen për i ditë. Duhet ku nuk banë, vesë mu dërëzu nuk banë. Qatë moment se dërëzu është dështimin e ki garantu. Punë, ditë e natë. Nuk ka tjetër. Faleminderit shumë, ke shumë dire dhe knaci që thash ma herët dhe gjithë ata që dëshirojnë me shiu ushqimet që i përgatit një këtu krejt bio, mundën me arë fshatin Gjurgjevek të vogël 3 km larg Klinës edhe me vizitu restaurant Nora. Faleminderit shumë që na keni ndjekë.